Orkestra Simfonike e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit mbylli udhëtimin e saj të verës në Pogradec. Më herët edhe trupa e baletit ka mbajtur një shfaqje të veçantë në këtë qytet për të çelur nismën e këtij institucioni, që synon të afrojë shfaqjet artistike pranë qytetarëve. Kuinteti i instrumentistëve demonstroi për publikun pogradecar dhe jo vetëm pjesë të njohura shqiptare dhe botërore. Sa radhe menduam të sjellim një grup prej 5 vetash, një kuintet fryme. Por sjell muzikë pak ndryshe, në kuptimin përpunime të baleteve shqiptare, të operave më të famshme botërore dhe të disa polkave të cilat i cilin dhe i qikë më shumë hjeshi dhe pak më shumë freski këtyre netve pak me vapë që kemi ne këtu. Hera parë për neve që vim në këtë qytet dhe në këtë Odeon, si e quani ju, që ka vërtet shumë i bukur. Dhe duhet të ketë vërtet sa më shumë koncerte të këtij lloji, sepse njerëzit kanë nevojë për këtë lloj muzike. Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit ka nisur prej muajit maj turin e tij me një kalendar të përcaktuar të aktiviteteve në sheshet kryesore të disa qyteteve të vendit, ndërsa gjatë muajit gusht do të jetë ansambli popullor i këngëve dhe valleve që do të nisë udhëtimin me performancat e tij pranë qytetarëve në të gjithë vendin.